Kthehemi një herë në dita jonë kësaj radhe për të folur pak për trashëgiminë natyrore të Shqipërisë. Zotrinje, për të na ndihmuar me këtë bisedë, ne kemi ftuar këtu në studio një inxhinier të mjedisit, ai është i apasionuar mbas natyrës, është Mirjan Topi këtu me ne. Mirëmëngjes, ai vjen nga PPNEA, siç quhet PPNEA, siç quhet organizata ku ti bën pjesë. Po le të flasim pak Mirjan për këtë për trashëgiminë natyrore të Shqipërisë. Kemi, sa kemi dhe pse është e rëndësishme që ta ruajmë në vijat përgjithshme fillimisht. Atëherë mirëmëngjes dhe shumë faleminderit për ftesën. Atëherë unë dua ta filloj duke thënë se vendi ynë ka një pasuri të madhe natyrore, një trashëgimi të madhe natyrore dhe si kuriozitet mund ta them që vendi ynë është ndër vendet e para në Evropë për sa i përket porcionit sipërfaqes me vlera të larta, krahasuar me sipërfaqen totale të vendit. Në vendin tonë, sipërfaqja me vlera të larta natyrore, duke përfshirë këtu të gjitha rrjetet ekologjike, qoftë rrjetin kombëtar zonave të mbrojtura, qoftë rrjetet ndërkombëtare ekologjike, për zonat me vlera të larta natyrore shkon rreth 60% të sipërfaqes territorit të vendit, çka mund ta bëjë një nga vendet 60%. Rreth 60%, çka mund ta bëjë një ndër vendet e para në botë për sa i përket sipërfaqes me vlera të larta natyrore krahasuar me sipërfaqen totale të vendit. Ndihmon vetëm me një gjë. Kur themi sipërfaqe me vlera të larta natyrore, çfarë nënkupton kjo? Nënkupton sipërfaqe natyrore të cilat mbartin një biodiversitet të lartë dhe të rrallë. Pra në nivel rajonal, por edhe më gjerë. Pra flora dhe fauna, po themi këtyre vendeve është e rëndësishme për planetin. Ka bimë të mira, ka kafshë të rralla, ka gjitar, krijesa po i quaj, gjallësa si duash. Po ka specie, ka një diversitet llojor të madh, si dhe ka lloje të cilat gjenden në këto habitate dhe janë të rralla. Jo vetëm për vendin tonë, por për gjithë rajonin. Disa edhe për gjithë botën, sikurse është për shembull rasti i kalit qyqes, që është lloj i rrezikuar në nivel global. Ky 60% do të thotë që ne jemi tolerant apo jemi jo të vrazhd me natyrën? Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që kjo është fakt dhe tregon që ende në vendin tonë një sipërfaqe e tillë është e dalluar, është e njohur në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar si zonë një rëndësie të veçantë për sa i përket trashëgimisë natyrore. Po çfarë do të ishin këto? Në përkthimin, çfarë do të shikonte syri kur shikon zona të rëndësishme? Do të shikonte laguna, përrenj, lumenj, lugina. Çfarë janë këto konkretisht? Flitet për shembull për Karavastan, se këto duhet të jenë zonat, po themi, disa prej tyre të paktën. Atëherë Karavastaja është një nga zonat e cila është pjesë e rrjetit kombëtar të zonave të mbrojtura, por Karavastaja për shembull është edhe zonë kyç për biodiversitetin ose zonë me biodiversitet të dalluar në nivel global, është gjithashtu zonë e njohur në nivel global për rëndësinë që ka për shpendët ose zonë e rëndësishme për shpendët në nivel global, është zonë është ligatin e një rëndësie ndërkombëtare, pra është pjesë e rrjetit të zonave Ramsar, por krahas zonave të cilat ndodhen brenda rrjetit kombëtar të zonave të mbrojtura, ka dhe zona të tjera të cilat janë pak të njohura, për shembull sikurse është parku ose më saktë zona, sepse nuk është park ende, por ne shpresojmë që të bëhet park. Është zona e malit Munellës në të cilën riprodhohet, është vërtetuar tashmë se nga pamjet e Shqipërisë së bukur që ti po përshkruan ndërkohë. Po riprodhohet një nga speciet më të rralla ose nën speciet më të rralla të planetit, sikurse është rrëqepulli i Ballkanit, është dhe një zonë tjetër e cila është pak e njohur për të mos thënë as pak, sikurse është zona e luginës lumit Drino, e cila së fundmi u njoh ndërkombëtarisht si zonë e rëndësishme për shpendët në nivel global për shkak të pranisë në numër teje të lartë, rreth 2% popullatës globale të një lloji i cili quhet skifteri xedraverd, dhe për kuriozitetin e publikut mund ta them se në këtë zonë ndodhet dhe fjetoria më e madhe në Evropë e skifterit xedraverd. Pra është një bombë ekoturistike në thonjë zonë. Lugina e Drinos, po? Lugina e lumit Drinos. Pra kjo do të jetë diku midis Sarandës, Gjirokastrës, Tepelenës në atë zonë atje. Është po në zonë e Gjirokastrës, është në zonë e Gjirokastrës. Këto janë zona ku njeriu ka vënë më pak dorë?
që janë kaq të rëndësishme dhe mund të quhen trashëgimi natyrore? Jo domosdoshmërisht, por janë zona të cilat mbase në të kaluarën kanë patur dhe kanë patur, është e vërtetë që kanë patur një gjendje mjedisore më të shëndetshme, por ende në të sotmen është ruajtur një pjesë e kësaj gjendje mjedisore, po sigurisht që kanë pësuar një degradim dhe këto zona. Tani le të flasim pak për aspektin më teknik të çështjes. Bashkimi Evropian ka dy direktiva, njëra që quhet direktiva e shpendëve dhe tjetra quhet direktiva e habitateve. Dhe ne, me ç'po kuptoj, i kemi pranuar dhe kemi si Shqipëri, pra si shtet, ndashur që të bëhemi pjesë e këtyre direktivave. Ti më thua që ky nuk është thjesht çështje dëshire dhe qefi, ky është edhe çështje detyrimi në aspektin e integrimit, që ne ti identifikojmë edhe ti ruajmë këto zona. Më trego pak, çfarë është kjo? Blendi, faleminderit për këtë pyetje. Faktikisht ky është një moment tepër i rëndësishëm që ne duhet të fillojmë të diskutojmë në lidhje me rëndësinë që ka trashëgimia jonë natyrore për Evropën dhe më konkretisht për çështjen e integrimit. Para se të jap përgjigje në mënyrë konkrete kësaj pyetje, do t'i lutem sinqerisht më lejoni pak kohë për të theksuar disa momente të cilat i vlerësoj se kanë një rëndësi të veçantë kur flitet me këtë temë. Atëherë vendi unë u antarësua në Këshillin e Evropës në 95-ën dhe menjëherë pas kësaj firmosi Konventën për ruajtjen e faunës së egër dhe habitateve, cilën më vonë ratifikoi në vitin 1999. Pra Shqipëria është vendi i cili ka ratifikuar Konventën për ruajtjen e faunës së egër dhe habitateve ose Konventën e Bernës. Që do të thotë që nëse po themi një habitat rrezikohet për shkak të një autostrade, po themi apo një aeroporti, atëherë ky nuk duhet të ndërtohet atje sepse konventa është firmosur dhe ne jemi ligjërisht të detyruar ta respektojmë? Po pikërisht, konventa është ligj ndërkombëtar dhe qëllimi i konventës është pikërisht ai që ju përmendët ruajtjen e natyrës. Po si e realizon konventa këtë qëllim nëpërmjet cilave instrumenta? Një ndër instrumentet kryesorë është krijimi i një rrjeti të zonave me rëndësi të veçantë ruajtje ose siç quhet ndryshe rrjeti i zonave emerald. Po. Çfarë janë zonat emerald? Janë zonat cilat mbartin një diversitet lartë biologjik dhe të rrallë në Evropë. Më përmend 2-3 zona emerald në Shqipëri. Kemi zona emerald në Shqipëri? Sigurisht ne kemi 25 zona emerald. 25 zona emerald. Emerald është fjala që tregon që janë një pasuri, vërtet janë. Po janë zona me rëndësi të veçantë për trashëgiminë natyrore, jo vetëm të Shqipërisë, po të gjithë kontinentit të Evropës. Mund ta përmendosh diçka? Pothuajse i gjithë rrjeti kombëtar i zonave të mbrojtura është pjesë e zonës emerald, është divja Karavastaja, sikurse ju përmendët, është zona e peizazhit të mbrojtur Viosnart, është zona e po them Gadishullit Karaburunit, është zona e parkut kombëtar të Butrinit, shumë zona. Pra 25 zona. Pra nëse është kjo një zonë emerald, ti the Karavasta dhe mua më shkon mendja tek një mega projekt që qarkullonte para pak kohësh, kryeministri e reklamonte atë të një hoteli të madh që do bëj në një zonë emerald në Karavasta, nuk ishte një investim i zotit Patsollit. Atëherë pikërisht kjo është tepër e rrezikshme në procesin e integrimit, nëse mund ta quaj kështu. Pse? Atëherë dikush me drejt mund thotë, shiko, këto janë zona emerald dhe nuk janë zona Natyra 2000, kështu që ne kur të antarësohemi, këto zona do marrin status, do vlerësohen dhe do marrin statusin e zonave Natyra 2000 dhe mëtej shohim se si është çështja. Por në thelb, zonat emerald dhe zonat Natyra 2000 janë ekuivalente. Zonat Natyra 2000 është një instrument që Bashkimi Evropian nga ana e tij ka krijuar për të përmbushur detyrimet që burojnë nga konventa e Bernës. Pra Natyra 2000 është si UNESCO-ja e BE-s, por për natyrën. Për siç neve për shembull për UNESCO nuk mund të shkatrojmë shtëpitë në Gjirokastër sepse janë trashëgimi kulturore botërore, në të njëjtën mënyrë pra kemi detyrime që të ruajmë trashëgiminë natyrore në kuadër të Natyra 2000 apo zonave emerald. Absolutisht, nëse duam të integrohemi në Bashkimin Evropian dhe nëse duam të mos i krijojmë kosto procesit të integrimit, atëherë së paku rrjetin e zonave emerald që vendi ynë ka propozuar, sepse Shqipëria në vitin 2002 filloi procesin e vlerësimit dhe identifikimit zonave të rëndësisë së veçantë në vend, dhe vetë vendi ynë i propozoi Konventës së Bernës një listë me 25 zona, duke i thënë, shiko, këto zona ja vlen të ruhen. Po, ne mendojmë se këto zona përmbushin të gjitha kriteret për të qenë pjesë e rrjetit emerald. Është kanë parë në lagunën
në nartë, që janë zojsht atje dhe mëshime, është ajo një zonë emerald? Narta është një zonë emerald. A nuk ndërtojnë një aeroport në nartë? Pikërisht për fat keq ka plane për ndërtimin e një infrastrukturë në zonën e peizazhit mbrojtur vjos nart, e cila tjetërson komplet habitatin. Dhe sërish vendi marrësit në këtë pikë duhet të ndërgjegjësohen, duhet të vlerësojmë faktin se kjo zonë është një zonë kandidate si zonë emerald dhe vendi ynë mund të ketë kosto në procesin e integrimit, në qoftë se zonat të tilla cënohen dhe tjetërsohen. Pra dëmtohet një pjesë e trashëgimisë natyrore të Evropës, dhe sigurisht Evropa do mbajë një qëndrim në lidhje me këtë. Nëse cënohen këto siç po edhe ti po shpjegon, këto kosto që ti thua, cilat janë? Në sensin, janë zona të cilat duhet të mbrohen, po ndërkohë planifikohen ndërtime apo planifikohet diçka tjetër për të bërë atje, sigurisht. Kosto cilat janë në fakt, sepse ne jemi mësuar që të mbyllim njërin sy dhe na duket se gjithçka më së do bëhet, siç bëhet gjithmonë dhe gjërat bëhen fakt të kryer dhe veç kur shikojmë një ndërtesë atje në një zonë që ndoshta nuk duhet ndërtuar. Në këtë rast, duke qenë se këto janë, si thua, kushte edhe për pjesë e integrimit të Bashkimit Evropian, duhet marrë seriozisht, besoj, se edhe pasojat duhet të jenë të konsiderueshme. Shiko, pasojat bien mbi prioritetin e parë kombëtar, që e ka promovuar çdo qeveri që mbas ndërrimit të sistemit, i cili është integrimi i vendit në Bashkimin Evropian. Dhe në kuadër të procesit të integrimit, vendi ynë ka për detyrë të zbatojë legjislacionin evropian. Në procesin e transpozimit të legjislacionit evropian, pra direktivës së shpendëve dhe direktivës habitateve, nëse lexohen raportet e Komisionit Evropian, aty thuhet që vendi ynë ka bërë një progres të madh, dhe kjo është e vërtetë. Por çështja qëndron në procesin e zbatimit. Pra, ai legjislacion, për më tepër që është transpozuar në legjislacionin kombëtar, për më tepër është i detyrueshëm që të zbatohet. Dhe kur them kosto, nënkuptoj vonesa, nënkuptoj ndëshkime që vendi ynë mund të marrë nga organizmat europian për shkak të dhunimit të direktivës europiane të shpendëve dhe të habitateve, të cilat në kuadër të procesit integrimit është zotuar që ti adoptoj dhe ti zbatoj. Qartë. Pra, gjithsesi, nuk është kaq e lehtë apo jo, por jemi në kohë, është një betejë e cila ja vlen që të luftohet. Mirë, unë përgëzoj për edhe po themi ngritjen e zërit edhe alarmin, nëse duam, që këto zona janë të rëndësishme jo vetëm për natyrën, janë të rëndësishme për procesin e integrimit gjithashtu, po gjithashtu edhe për brezat që po vinë. Më kujtoj shpreha, duam Shqipërinë si gjithë Evropa dhe Evropa ka ca rregulla, me sa kuptojmë që nëse duam vërtet të jemi si ata, duhet ne të jemi çik më të kujdesshëm. Dhe mbi të gjitha ajo që kuptuam pak nga biseda që Shqipëria është me të vërtet një vend i bukur në kuptimin e vërtet të fjalës dhe kemi akoma gjëra për të cilat ja vlen të krenohemi, të mburemi, por edhe të ruajmë. Sigurisht, për më tepër që këto hapësira kanë dhe një potencial shumë të madh ekonomik. Për shembull, sepse her pas here vihemi nën presionin që shiko se ju nuk e doni zhvillimin. Sigurisht që duam zhvillimin. Sigurisht që duam aeroporte. Jemi nga të vetmet vende në rajon me një aeroport. Sigurisht që duam 1, 2, 3 aeroporte. Unë i parë dua këtë gjë, po jo në zonat e mbrojtura. Jo të ndërtojmë një aeroport në një zonë e cila ka potenciale të jashtëzakonshme edhe ekonomike, edhe ekonomike sigurisht. Ekoturizmi është një motor i fuqishëm i zhvillimit ekonomik në shumë vende. Dhe ne kemi disa zona që kanë potenciale të jashtëzakonshme dhe qasja që ne ndjekin, hajde i marrim këto zona që kanë potenciale të jashtëzakonshme dhe t'i shndërrojmë në zona që kanë potenciale të zakonshme. Ndërkohë që ka plot zona të tilla, të cilave mund t'u jepet vlerë nëse ndërtohen kjo lloj infrastrukture. Ka kuptim ajo që thua. Okej, mirë, është një shqetësim që ngrihet nga njëri që e njeh mirë këtë temë dhe e di mirë mjedisin. Këto janë bluza për ne, besoj, sepse mezi po prisja dhe po hidhja një vështrim. Shumë të bukura këto kanë të bëjnë, është logoja juaj apo? Këtu është kali qyqës, është një ndër llojet më të rrezikuara në botë, mbar statusin i rrezikuar në nivel global. Këto bluza janë prodhuar në kuadër të një projekti të ri live për kalin e qyqës. Dhe qëllimi është ruajtja e këtij lloji në Evropë dhe në të gjithë, domethënë, korridorin e shtektimit. Dhe ne shpresojmë që ta ruajmë. Faktikisht popullata në Shqipëri është shumë e vogël, është rreth 7 çifte. 7 çifte. Dhe
14 individ. Na duhet ndihma e gjithë secilit për ta bërë këtë, na duhet dhe ndihma juaj, ju jeni në kontakt vazhdueshëm me publikun. Absolutisht, me shumë kënaqësi do të keni mundësi të flisni edhe trajtoni këto tema. Që do ta veshësh atë. Do ta veshëm patjetër. Okej, faleminderit Mirjan që ishe me ne.